Kryeministri britanik David Cameron pas pengesa në betejën e tij kundra kandidaturës për kryetarin e Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker. Cameron i u drejtua votuesve në Irland. Francë dhe Gjermani të mbështesin kandidatin që do të ndryshojë mënyrën se si drejton Brukseli. Ai bën thirrje për një udhëheqje të gëzimshme për Komisionin Evropian. Zgjedhjet për Parlamentin Evropian nuk duhet të përcaktojnë se kush do të jetë presidenti i ardhshëm i Komisionit Evropian. Shumica e europianëve nuk kanë votuar. Pjesëmarrja ishte e ulët në shumë vende anëtare. Në asnjë vend në fletat e votimit nuk shkruaj emri Juncker. Duhet patjetër të jenë krerët e Bashkimit Evropian ata që propozojnë kandidatin për president të Komisionit Evropian, dhe më pas deputetët e Parlamentit Evropian të votojnë për këtë kandidat në një votim të fshehtë. Por grupet kryesore të qendrës së majtë dhe qendrës së djathtë në Parlamentin Evropian kanë bashkuar forcat për të mbështetur Juncker. Manfred Weber, kreu i Partisë Popullore Europiane që përket grupit kryesor të qendrës së djathtë, tha se ka një mbështetje në rritjen e të gjitha nivelet për Juncker. Nëse do të zgjidhet një kandidat tjetër në kryet të Komisionit Evropian, do të shkaktonte një krizë kushtetuese. Britania është vetëm një nga 28 vendet dhe nuk do të ketë asnjë të drejtë vetos në zgjedhjen e presidentit të ardhshëm të Komisionit. Partitë Popullore Europiane kanë humbur shumë vende në zgjedhjet europiane të muajit kaluar, por pavarësisht kësaj, mbetet grupi më i madh në parlament. Në këtë mënyrë, rregullat e reja përcaktojnë se kandidati për Parlamentin Evropian do të jetë Juncker.